Nuk e bën dot. Nëse ke, nëse ke pak, e kam kaq kapacitet, nëse ke pak respekt, lëre kapacitetin ti. Kapacitetin tënd e kemi parë. Të bëj vezën tënde, veza po, jote është vezë e prishur. Dakor, vezën time ti. Të doli fakti atje, e ke vezë të prishur. Po, shko ke Rozana, ik asistente e Rozanës. Tani jo, edhe bëj qok, bëj qok, bëj qok në ertit ato bëj. Pyetje qokash nuk bëj unë. Nuk bëra pyetje qokash, i thash, do të të kemi një orë shumë, për çfarë arsye ti e ke ndalur hapin. Nuk ishte pyetje qok, ishte pyetja ime. Ishte pyetja ime, ishte pyetje e imja. Qok e pastër. Po pra, qok. Se ke qef ti të dezinformosh publikun dhe t'ju thuash, vjetë gazetares, vjezor. Minimalisht çoje po lajmin ashtu si që këto, edhe ti si këto. lajmin ashtu si që është. Jo pra, mos e përgënjeshtro, se këtë puke. Jam gazetare. Këtë puke. Të pish punë profesionin. Dole dhe të gjëra që t'i interesojnë ty. Përdore, përdore dhe ti profesionin tim. Për sulmuar mua. O inatçore. Thuj faktin. Vazhdone, vazhdone dhe del tek tek profesioni im. Ti je je gazetar, për çfarë përdor gazetar? Për çfarë përdor gazetar? Unë po flas për lojë. Gazetaria çfarë lidhje ka me lojën? Çfarë lidhje ka profesioni? Bëra pyetje të dyve ashtu siç i mendoj pyetjet e mia. Jo, asnjë qok nuk bëra. Madje dhe pyeta, mendoj që je në avatar. Nuk je lojtare guximtare, kurajose këtu, pik. Atë ke bërë. E kemi parë guximin tënd që do t'ju hedhësh po, njerëzve gjëra dhe në surrat do të luash me do të luash me fjalët e tjerëve. Ju ke hedhur do të luash me fjalët e të tjerëve. Jo, nuk kam nevojë për guximin që ke bërë ti. Me të tjerë, me fjalët e të tjerëve. Ta thotë tjetër fjalinë e pastaj. Menduar unë, ky ka qenë guximi im. Dakor? Mos trego për guximin. Nuk jam nga ato njerëz që të shkojnë në të brer tek të tjerët. Nuk e bëj. Ai për mua nuk është guxim. Ai për mua nuk është guxim. Dakor? S'ke marrë përgjegjësi, je larguar, je larguar nga përgjegjësitë e tua në këtë lojë. S'ke marrë asnjëherë. Tër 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 si turtull. Për hatër të Laertit dhe kësaj dite të përkujtimit babit po, Laertit, mos i zgjat më. Danja. Keni gjetë një mua vetë të gjithë. Gazetari, gazetari. Gazetari, unë nuk kam dështuar ndonjëherë.